shok të prezim gjemi, në nësot kënarë me një video tjetër. Fit get spinner. Sa në këpër sot dhe këmë le, është fit get spinner me drit, që e huka, sa qile, që mi një tri erë në lëcem, është me drit. Drita parë. Që shi e një për që për të më drita parë. Shkëm me dritën e dytë. Edhe drita dytë. Shok, më urmëna që e ka pëlqy, shihemi video në ashme. Mësërëni me bo like, comment, share, subscribe. Tung, tung.